Presidenti i Republikës Bujarni Shani, njëherë është antar i Këshillit të Lartë të Drejtësisë, ka propozuar shpalljen e një vendi vakant në gjykatën e krimeve të rënda, jashtë kompetencave të reja të KLD-s, parashikuar në ligjin e ri për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Me hyrje në fuqi të ligjit për statusin e gjyqtarëve, KLD mund të emërojë vetëm magjistrat në gjykatat e shkallës së parë, por kreu i shtetit në mbledhjen e Këshillit të 9 dhjetorit ka tentuar të vijojë emërimet si më parë. Pika e fundit të rendit të ditës është shpallja e vendeve vakante, sipas propozimit të ardhur nga Ministria e Drejtësisë. Një vend vakant në gjykatën e rrethit gjyqësor Tiranë, një vend vakant në gjykatën e rrethit gjyqësor Durrës, një vend vakant në gjykatën e shkallës së parë për krime të rënda, një vend vakant për gjykatën e rrethit gjyqësor Lushnje, ka theksuar Nishani. Antari KLD-s, Sokol Çomo, i ka kujtuar Nishanit se KLD-ja nuk ka më bazë ligjore për të kryer emërime si më parë.